Përshëndetje të gjithëve. Siç më shikoni, këtu un kam pranë Alexa. Sepse un ja them Alexia. Prandaj kjo më do më bërtasi dhe un e lash që ta thot vetë emrin Alexa. Faleminderit që u riktheve me mua. Tani do fillojmë ushtrimet. Je e kënaqur? Po, shumë. Bravo. Që ke zbukuruar shumë sot. Të kanë lejuar të lyesh dhe thonjt, ëh, se në shkollë jo. Ok, bravo. Fillojmë ushtrimin e parë. Gati ushtrimi. Si litar. Nuk kemi litar, bëjmë imitim litari, duart poshtë, të dy këmbët e bashkuara, dhe do idhemi në të djathtë, në të majtë, në të djathtë, në të majtë, me kërcim, avash ushtrimi. Do më ndjekësh mua. Kraun e majtë. Gati, fillojmë. Op. Dy këmbët, bashk, bashk, të bashkuara këmbët, aty, këtu, bravo, vazhdo, këtu duart. Kraun tim, vazhdo këtu, vazhdo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 30 sekonda pun, 30 sekonda pushim, mërëm frime hun dhe nëzërë me goj. Op, dy këmbët, bashk, bashk, të bashkuara këmbët, aty, këtu, bravo, vazhdo, këtu duart. Kraun tim, vazhdo këtu, vazhdo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fillojmë ushtrimin, do më shikosh mua, si do të bëjmë ushtrimin. Ulemi në formë skoti, qohemi, kapi majat e këmbë, qohemi. Atër fillojmë ushtrimin. 30 sekonda pun dhe 30 pushim me frymarje. Vazhdojmë. Bravo. Shumë mirë. Tet, shtat, gjasht, pes, katër, tre, dy, një. Bravo. Qetësohemi, 30 sekonda pushim. Bravo. Shumë mirë. Tet, shtat, gjasht, pes, katër, tre, dy, një. Bravo. Qetësohemi, 30 sekonda pushim. Fillojmë ushtrimin. Ulemi, këmbët mbrapa, i afrojmë lartë, me ritmin tim, Alexa. Këmbët mbrapa, afrojmë lartë, mbrapa, afrojmë lartë, mbrapa, afrojmë lartë. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E mbaruam, marim frymë undë. Dhirë. Bravo. Gati? Fillojmë. Majmë distancën dhe ta nisim në kraun e majtë. Ritmi avash me ritmin tim. Fillojmë. Tet, shtat, gjasht, pes, katër, tre, dy, një. Super, e majtë. Bravo. Ushtrimi i fundit, i setit, gjasht ushtrime. Pasim paruam 30 sekundat e frymarjes, u qetësuam, fillojmë ushtrimin e fundit të setit. Dora e djathtë, këmba e majtë.
Vazhdojmë. Dora e majtë, këmba e djathtë. Vazhdo. Me ritëm, e ngrim këmbën. Vazhdo. Bravo. Bravo, Alexa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dhe për sot mbaruam, mbyllin e bën Alexa.